Deputetët e Forca Italia kanë përshëndetur lirimin e kryetarit të opozitës shqiptare Sali Berisha nga arresti shtëpiak pas 11 muajsh. Erika Mazzetti dhe Alessandro Batilocchio, dy deputetë të Forca Italia përmes një komunikate të përbashkët për shtyp, theksojnë se me arrestin shtëpiak të krye demokratit Berisha, e drejta në Shqipëri ishte dëmtuar rënd. Arresti shtëpiak ka zgjatur shumë muaj pa një dënim të formuar për vetëm një akuzë për korrupsion. Sigurisht Berisha ka bërë shumë për Shqipërinë dhe fal bashkëpunimit me presidentin ton Silvio Berlusconi. Ai ka thyrë izolimin që diktatura e kishte imponuar dhe ka drejtuar vendin drejt një ekonomie të lirë dhe një demokracie më efikase. Edhe pse mbetet ende shumë për të bërë, Italia nuk do të hezitojë kurrë të ofrojë mbështetje për miqtan shqiptar. Mbrojtja e individit është një parim thelbësor për të përfshirë në Europë dhe ky revokim, i konfirmuar nga një gjykat shqiptare, siç mësojmë, rikthen një gjendje të së drejtës, e cila ishte dëmtuar rënd. Pjesëmarrja e opozitave, angazhimi i tyre në procesin demokratik dhe mbrojtja e të drejtave të tyre janë shtylla kryesore për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Deputetët e Forca Italia, Partia Italiane e Qendrës së Djathtë, po ashtu zotuan të vjojnë bashkëpunimin për fuqizimin e sistemit demokratik.